Ndodh për herë të parë në 1200 vjet lulet në këtë shtet çelën më herët. Shkencëtarët ngrenë alarmin dhe paralajmërojnë rrezikun e madh. Pamjet karakteristike të Japonisë në pranverë janë fotografitë me ngjyra rozë të shkaktuara nga ajo që njihet si dëbora e petaleve, që nuk është asgjë më tepër se thjesht çelja e luleve të qershive që mbahet si nga më të bukurat në Japoni. Por këtë vit për herë të parë në 1200 vjet, lulet e qershisë lulëzuan me herët. Një studios ka mbledhur të dhëna nga Kyoto që prej vitit 812 pas Krishtit nga dokumentat historike dhe ditarët. Në qytetin e Kyotos, lulet e qershisë arritën kulmin e lulëzimit në 26 mars, data më e hershme për qytetin në më shumë se 1200 vjet. Edhe në kryeqytetin japonez Tokyo, lulet e qershisë arritën lulëzimin e plot në 22 mars. CNN raporton se ndryshimi i këtij viti në datat e lulëzimit të luleve nuk është i kufizuar vetëm në Japoni. Lulet e qershisë që zbukurojnë Tidal Basin në Washington, gjithashtu kanë çelur herët. Sipas shërbimit amerikan të Parkut Kombëtar, data e pikut të lulëzimit të luleve të qershisë në Washington ka përparuar me gati një javë nga 5 prill në 31 mars. Lulëzimi i tyre i hershëm është vetëm maja icebergut të një fenomeni mbarbotror që mund të destabilizojë sistemet natyrore dhe ekonomitë e vendeve, tha për CNN Amos Tai, asistent profesori i shkencës së tokës. Sipas tij, ekzistojnë dy burime të nxehtësisë së shtuar, e cila është faktori kryesor që i bën lulet të çelin me herët: urbanizimi dhe ndryshimi i klimës. Me rritjen e urbanizimit, qytetet priren të bëhen më të ngrohta se zonat rurale përreth. Por një arsye më madhe është ndryshimi i klimës, i cili ka shkaktuar rritjen e temperaturave në të gjithë rajonin e botën. Marrëdhënia midis bimëve dhe insekteve dhe organizmave të tjerë janë zhvilluar gjatë shumë viteve, mijëra deri në mijëra vjet, ka thënë ai. Por në shekullin e fundit ndryshimi i klimës po shkatërron gjithçka dhe po prish të gjitha këto marrëdhënie. Ai thekson se bimët dhe insektet e ndryshme mund t'ju përgjigjen rritjes së nxehtësisë me ritme të ndryshme, duke shkaktuar munges sinkronizimit të cikleve të tyre të jetës.